Arjan Konomi ka habitur me deklaratën e tij të fundit. Opinionisti i njohur gjatë një live-i ka zbuluar se Arbana Osmanin e ka hequr nga lista e followers për shkak të një komplimenti që i bëri Bora Zemanit. Arjani e kishte cilësuar Borën si një nga prezantueset më të mira në Shqipëri, dhe sipas tij kjo e ka mërzitur Arbanën, e cila e ka hequr nga lista e ndjekësve, ndërsa Konomi shprehet se ai e mban ende moderatorën.